30 dhjetori do t'ju trondis. S'duhet të harroni atë datë nëse keni shenjat. Përfaqësuesit e këtyre tre yjesive janë duke pritur për ndryshime shumë serioze në të ardhmen afërt. Astrologët kanë identifikuar disa shenja të rrethit të zodiakut, jeta e të cilëve do të kthehet fjalë për fjalë 360 gradë në ditët e fundit të dhjetorit. Ditët në vijim të muajit janë me përfaqësuesit e këtyre tre yjesive, të cilat do të kenë ndryshime shumë të mëdha dhe shumë serioze, që do të arrijnë në një të ardhme shumë të afërt. Në këtë pikë, do të ketë një lajm të mirë të këtyre shenjave që do të përmendim në këtë video të Publialb, që ka ndodhur në veçanti. Me datën 8 dhjetor deri në 12 kanë qenë ditët në jetën tuaj në një dimension astrologjik, ku jeni futur në dy erë të reja të fatit tuaj të mirë. Kjo ju ndihmon që në datën 27 të këtij muaji të gatitet diçka shumë e fuqishme, për t'ju dhënë një dhuratë shumë e madhe dhe për t'ju dhënë një lajm të fuqishëm që mund t'ju ndodhë në 30 dhjetor. Por çfarë duhet të dinë më shumë tre shenjat që do ta gjejnë veten këtu? Këtë zbulojeni në këtë video të Publialb. Si fillim, për shenjën e demit. Ndryshimet kryesore do të ndodhin në jetën familjare, por nuk mund të thuhet se do të jenë të favorshme. Problemi kryesor do të jetë kokëforësia e dikujt pranë jush, si rezultati së cilës përfaqësuesit e kësaj shenje në fakt do duhet që ta largojnë shpirtin e tyre binjak. Astrologët ju këshillojnë që në fund të dhjetorit do të jeni të vëmendshëm ndaj dashurive. Demi do të jetë mjaft me fat për çështjet e rastësishme. Gjasat për të komunikuar me njerëz që nuk i keni parë për një kohë të gjatë janë shumë të mëdha. Gjatë këtyre ditëve qëndroni të qetë dhe ndjeni vlerën tuaj dhe mos reagoni ndaj budallëve ose të mardhëve. Ditët e fundit të dhjetorit do duhet gjithashtu të jetë stresuese dhe për binjakët. Yjet këshillojnë që të keni kujdes dhe të jeni shumë të kujdesshëm me kolegët tuaj pasi ekziston rreziku i surprizave të pakëndshme. Përveç problemeve që fjalë për fjalë do të përhapen në të gjitha anët, është i mundur dhe fundi i një lidhjeje të gjatë. Për binjakët këto ditë do të jenë të fituara me stabilitetin dhe me ndjenjën e një lidhjeje me njerëzit e dashur. Mendoni për një pushim të ardhshëm së bashku. Mbrëmja është një kohë e mirë për të punuar me gjendjen tuaj fizike. Peshqit duhet të përgatiten për këto lajme të mira dhe surprizat e këndshme. Më i suksesshmi do duhet të jetë me përfaqësuesit e kësaj shenje të zodiakut në dhjetor, do të jetë dhe në sektorin financiar. Astrologët sigurojnë situata financiare e cilat mund paraqitet si e përmirësuar ndjeshëm, gjë e cila do të sjellë një harmoni në jetën familjare. Disa nga peshqit do të duhet të pushtohen nga dëshira për një ndryshim dhe kjo duhet të ndikojë si në punë ashtu dhe në jetën personale. Pjesëmarrja në projekte të përbashkëta do duhet ju gëzojë dhe t'ju japë informacion për të menduar. Do të ishte turp të humbisni mundësitë ofruara, ndaj bëni kujdes.